Përshëndetje të nderuar miq, ja ku jemi sërish në emisionin ton Realitete Ekonomike. Jemi në pik të sezonit veror, në fund të gushtit dhe duam të flasim për një temë që shqetëson çdo qytetar të vendit, por edhe ekonominë tonë tërësi, që është euro e ulur në nivele rekord. Dhe kemi ndenjë të kemi një nga specialistët më të mirë të fushës, dhe pikërisht zotin Eduard Gjokutaj, përfaqësues i Altax Shqipëri. Zoti Gjokutaj, faleminderit që na mikpritët në mjedisin tuaj të punës. Me këtë euro dukshëm shumë më poshtë se sa 100 lekëve, gjykoni se ekonomia jonë ka më shumë përfitime apo humbje? Realisht, duhet të analizojmë 6 mujorën e parë për të thënë se çfarë ndodhi deri më tani, dhe pastaj të lidhemi me atë që ju thoni për periudhën e 16 ditë në cilën tashmë ne kemi hyrë. Do të thosha që realitetet ekonomike janë jo optimiste, pasi përtej asaj çfarë ka një rritje ekonomike të paktën për 3 mujorën e parë në ato nivele, pas një rritje përtej parashikimeve vitin 2022, shikojmë që nuk është reaguar nga ana e institucione për të rritur atë lloj vëzhgimi të efektshëm në mënyrë që të pengonte atë rrjedh e cila vjen jo thjesht nga performancat që janë thënë si arsye zyrtare, por nga ato që janë për arsye informale, dhe këtu kam parasysh dërhyrjen e Ministrisë së Financave me gjithë institucionet të cilat duhet të ishin njësoj si zjarr fikset në këtë kohë të nxehtë në parandalimin e informalitetit të rritur, në parandalimin e atyre parave që dukshëm janë prezente, jo vetëm tashmë në monedhën euro, por edhe në monedhat e tjera, dhe nga ana tjetër, edhe në mënyrën se si do të reagojë për të ardhmen, pasi tregu ka hyrë në një moment paniku, dhe jo vetëm ata që janë depozitues në euro, por edhe në përgjithësi gjithë ata që janë konsumator shqiptar, që varen nga remitancat në këto monedat forta, por edhe nga industria e cila jep e merë, pasi shikoj që ka një ndarje jo të drejt të bizneseve në eksportuse dhe importuse. Në fakt, importusit dhe eksportusit e mëdhenj janë pjesëmarrës në shumë lloj biznesesh të tjera që preken direkt dhe indirekt nga ky kurs këmbimi. Ajo që do thosha është që Banka e Shqipërisë tashmë, e cila duhet të jetë shumë më tepër në pozita aktive se sa pritshmërie, të reagojë për sa i përket normave të interesit, të cilat kanë ndikimin e tyre në kursin e këmbimit, edhe pse jo aq sa në vendet e tjera, por ndikojnë për arsye se kanë grumbulluar një pjesë të kapitalit i cili tërheq para nga tregu dhe natyrshëm që krijon një forcim të euros. Nga ana tjetër, Banka e Shqipërisë duhet të rishikojë politikën të konsultuar në skenarët e saj, por dhe me partnerët, lidhur me një ofertë monetare të paras, e cila gjykoj që është e nevojshme, pasi nuk ka asnjë zgjidhje tjetër afat shkurtër për të parandaluar këtë ofertë madhe të monedave të tjera. Në harmonizim tashmë kjo, edhe me mënyrën se si e kanë zhvilluar të lloj ushtrimi bankat të tjera qendrore, do të thosha që nuk është më në pozitat që të ndihet e friksuar nga lehtësimi inflacion apo nga politika të tjera agresive. Euro e ulur, zoti Gjokutaj, nga disa ekspert argumentohet edhe si një dëm që i bëhet vetë turizmit, pra këtij eksporti ndër më kryesor që ne kemi, përsa i përket faktit që turistët e huaj kishin planifikuar me euron të kryenin shpenzime me një nivel më të lartë për para se sa të prenotonin për të ardhur në Shqipëri, dhe tashi për shkak të kësaj euro ka shumë të ullët, ata mund të rishikojnë mënyrat e tyre të buxhetin e tyre familjar të shpenzimeve. Gjykoni se do ketë influencë, ka patur influencë deri tashi në këtë sezon ku kemi arsye për hitës së vërtetës kemi patur shumë të ardhur nga vizitorët. Sezoni më i vrullshëm turistik në Shqipëri është në tremujorin e tretë, duke nisur nga Korriku, dhe atëherë është dhe numri më i madh i vizitorëve. Nga ai sa është vëzhguar tregu deri tani dhe nga ato çfarë konfirmojnë agjensitë e ndryshme të udhëtimit, kuptohet që kjo ka një ndikim, por mendoj që kjo ka më shumë efekt jo thjesht për këtë lloj buxhetit planifikuar nga turistët për këtë vit, por për vitin e ardhshëm, pasi ndikimi nuk shikohet me njëherë në moment, se cili përshtatet në moment, qoftë turisti huaj, qoftë turist vendas, mos rëndë dhe turistët vendas kanë të njëtët natyrë shpenzimi, dhe rreziku i madh spekulimi në treg nga informaliteti. Turizmi është një sektor
i dominuar nga informaliteti, pas edhe nga logaritit që janë bërë nga shumë media dhe nga shumë analist, shikojmë që për te numrit të vizitorve kemi kundërshtin ose të koqëndrimit të shkurtë, ose të akomodimit në subjekte informale të cilat dashur pa dashur janë pjesë e kësaj që neve po diskutojmë dhe momentin që ti keftuar gjitha turist dhe shikon si sukses, në fakt mund të të kthehet në një kundërshti për teja saj që pretendon që të të rrisi ekonomin, dhe nga ana tjetër mund të rrisi dhe një kostot pa dëshiruar për shqiptarët, pasi të pak të mbi gjysme teritorit të Shqipërisë është konsideruar si një zonë turistike ku kam prasysh të turizmi malor edhe përveç ati bregdetar, dhe rritje qmime do të ndodhë njësoj si në vendet e tjera të Balkanit, ku është një kosto që do rrisi edhe më tej standardin e jetesës të themi për qytetarët, dhe në këtë mënyrë do të kaloj dhe në një zhgënjim të madh për te asaj që vetë bizneset shqiptare nuk janë mësuar që ato përfitime që nxjerrin ekstra në momente të tilla, që ata po kalojnë nga euro në çmime me lek, ku këtu ka pjesë dhe spekulimi, ti kalojnë në kosto të shtuara për nxitjen e fuqisë punëtore, pra për stimulimin e saj dhe për shpenzimet të tjera që lidhen me cilësinë e shërbimit. Të dyja këto duke qenë se nuk po ndodhin, atëherë na bien ndesh me atë çfarë thuhet për sa i përket turizmit. Zoti Gjukutaj, ju e përmendët prekjen e të ardhurave të familjeve që jetojnë me remitancat. Si pas një studiuesi, kemi diku ke 53% e qytetarve që tani jetojnë në Republikën tonë që marin të ardhura nga njerëzit e tyre në emigracion. Por si pas Bankës e Shqipërisë, të pak të 1/3 e këtyre familjeve në Shqipëri mbajnë, sidomos ato në zonat e larta dhe në zonat rurale, për mes remitancave, për mes pagesave të sjella nga të afërmit e tyre në emigracion. Gjykoni se do të ishte me vënd për shkak të kësaj ulje të fuqishme, domthonë të vlerës në treg të këtyre parave që ata marrin kryesisht në euro, por edhe në dollar, të bëjë një program mbështetës për këto familje për të kompensuar këtë sasi të madhe fuqie të vlerës që nuk është pak, është diku aty ke 15-17%. Po përpara se të kalojmë te kjo qasje që ju përmendni, unë do të thosha që institucionet në mos nuk e kanë bërë analizën, duhet bëjnë analizat detajore dhe specifike për të gjitha kategoritë. Njësoj siç bëhet momentin që hartohet buxheti i shtetit, me qëllim që të zbulojnë dobësitë, me qëllim që ta përdorin këtë për llogaridhënien e munguar e cila është më së domosdoshme. Tu s'kam parasysh vetëm ata që planifikojnë të bëjnë investime, por kam parasysh edhe pjesën që pret që të ndërmerren politika të suksesshme. Është momenti më themeltar tashmë që sezoni veror të shërbejë si një periudhë intensive pune për të vendosur reformatimin e shumë politikave që tashmë edhe kjo tendencë ekonomisë informale që nuk është faji qytetarëve, pse ekziston, por faji detyrave pabëra, pavarësisht nga të korruptuar apo jo, por që jep këtë efekt. Pra, është me vend ajo që mund të ndërmerren politika për ata që përfitojnë remitanca, por politika duhet merren të tilla që të mos bëjnë diferencime ka shtresa të ndryshme. Pasi në qoftë se mund të trajtosh pozitivisht remitancat, duhet marrësh konsiderat prodhuesit vendas, bujqësia po e po, por jo e gjitha. Dhe nga ana tjetër, të flitet në mënyrë të sinqertë me një pal bilance e cila është një nga gangrenat që tashmë po përjetohet dhe po i kthehet mbrapsht qoftë politikës, qoftë bizneseve që në përgjithësi ruajnë një marrëdhënie jo të sinqertë me shtetin. Në shtator, pra në periudhën e vjeshës dhe të dimrit të këtij viti, si e gjykoni që për shkak edhe të suficitit dhe të ardhurave për nivelin e lartë që kemi patur deri tani të inflacionit, por edhe të një farë lehtësimi në dukje të borxhit publik, sepse një pjesë e madhe e këtij borxhi, më shumë se gjysma, është në valutë të huaj, kryesisht në euro, a mund të parashikojnë edhe masa të tjera ndihmëse nga ana e qeverisë, sidomos për ata që janë prekur më rënd, që janë eksportuesit, ju e përmendët, por edhe këto familje që janë të vërtetuara që nuk kanë burim tjetër jetese vetë remitancave. Po në momentin që buxheti në fakt i bëri hapet e tij të gjysmës parë të vitit, do thosha që tashmë duhet të ribëj edhe një herë analizat e ëllësishme për sa i përket asaj pjesës së yndyrnave të tepërta që mund të dëmtojnë shëndetin jo vetëm të qytetarëve, por edhe të ekonomisë. Dhe me këtë rast kam parasysh që për te asaj që na u tha që shpenzimet nuk u realizuan në vlerë të plotë dhe u krijuan një suficit, në fakt
përveç se një statistikë që i vlen qeverisë, nuk i vlen ekonomisë, pasi një lek i munguar i pahedhur ka ndikuar dhe ai në këtë euro të dobët dhe në këtë lek të fortë. Nga ana tjetër, pjesa që qeveria mlodhi me anë të obligacioneve dhe bonove të sarë, një pjesë të mirë të kursimit të qytetarëve, edhe kjo ka ndikuar pasi ka tërhequr atë para që në fakt ishte nevojshme për qarkullimin dhe të balancon të ofertën e euros. Dhe mbi të gjitha, të ndalohen spekulimet në treg që vinë sa nga ofertë e parasë në ato sektor që tashmë nga sa duket ka marrë drejtimin dhe nga ana tjetër të ketë një transparencë shumë më të ndryshme. Pyetja e fundit, zotë Gjokutaj, në pritshmëritë tuaja, qeveria duket optimiste që mund ta kapi edhe 3%, do shta edhe 3.6% rritjen ekonomike, për shkak të edhe sezonit të suksesshëm sipas saj turistik, por njëkohësisht edhe për shkak të aktiviteteve të tjera edhe të investimeve të huaja. E gjykoni këtë objektiv të arritshëm për fundin e këtij viti apo duhet të jemi në ankorimin e Fondit Monetar Ndërkombëtar që pritet së vërtetës dhe ai e ka arritur nga 2% në 2.5%. Atëherë unë do doja të kishim një lajm të mirë nga qeveria që kanë filluar subvencionohen sektorët prodhues dhe stimulohet prodhimi në vend të ndërtimit, në vend të turizmit dhe lojrave të fatit dhe ekonomive të tjera që në fund të fundit nuk se prodhojnë mirëqenie për gjithë shtresat vulnerabël, por prodhojnë mirëqenie për një grup të caktuar. Të mos harrojmë një statistikë më të fundit të vrojtimit të Bankës së Shqipërisë, ku thuaj që 10 individët që mbajnë llogari më të pasurit, kanë pothuajse vlerën më të lartë ndonjëherë historike në Shqipëri dhe kjo tregon që të pasurit po pasurohen akoma më shumë dhe të varfrit po varfërohen. Në fakt ne kemi parë që në gjithë këto vite, edhe pse kemi pasur rritje të tilla ekonomike, nuk i kanë mbledhur qytetarët për të rritur ajo mirëqenie në raport qoftë me konsumin e vetvetes dhe me mbajtjen e një standardi jetese të tillë që të garantojë të ardhmen. Zoti Gjokutaj, faleminderit që ishim me ne sot në Realitet Ekonomik. Faleminderit juve. Të nderuar miq, ju faleminderit që na ndoqët dhe miru pashim takimet e arshme.